Shëngjini ka kërkesë jashtëzakonisht shumë të madhe dhe është më së domosdoshmi një xhami, por ne këtë nuk e kemi gjetur nga bashkia pararse. Personalisht nuk kam asnjë gjë kundër MP. Thjesht ngjelet përpara problemin e pronës, sepse kjo është një problem cilën unë nuk e di se ç'mund të ketë ngjel pastaj pa marrë me 7500 një ndërrën e Shëngjilit, nëse ka në një hapësirë publike, por nëse ka, unë ju premtoj kategorikisht që unë personalisht nuk e paraqyroj dhe e vlerësoj si kërkesë të tillë.